Të dashur shqiptar, vepra e Frank Bardhit është më e vjetër se sa meshari i Gjon Buzukut. Dhe këtë unë mund t'ua vërtetoj me fjalën këshill. Këshilltar. Është më e vjetër kjo formë në gjuhën e Bardhit, që është shkruar një shekull më vonë, se sa vepra e Buzukut, që është shkruar një shekull më herët. A si ka mundësi një gjë e tillë? Të dashur shqiptar, fjala këshill është krijuar nga latinishtja consilium, që vjen me prapashtesën com. Në gjuhën shqipe kjo është k. E shikoni, ky është fjalori i gjuhëve indoeuropiane që u botova në vitin 2004 falas në internet. Dhe këtu duket qartë që për emrat në shqip janë krijuar me të njëjtën formë në të cilën u krijua fjala ilire koine, që do thot bashkësi. Është në numrin shumës në helenisht. Për këtë arsye kemi koinon shkodrinon në numrin shumës, koinon labiatan në numrin shumës, dialekti dorik, pikërisht pranë Shkodrës janë gjetur monedha me mbishkrime helene. Kjo është arsyeja që të gjitha qytetet e lashta ilire dalin në numrin shumës. Për shembull, Koinon Aulon në Vlorë është në numrin shumës. Koinon Kaon nga fjala kaos në Kaoni është në numrin shumës. Pra të gjitha emrat e qyteteve ilire janë në numrin shumës sepse janë krijuar me tokfjalshin koine, që është në numrin shumës. Dhe fjala koine është e njëjtë si formim si fjala k e shqipes, do të thot me. Nga kjo parafjal, është krijuar një emër gramatikor vetëm në ilirisht dhe në helenisht. Është diçka e papërsëritshme në gjuhët e tjera. Në gjuhën latine, kjo parafjal k ka krijuar fjalën consilium, që do të thot këshill. Pra forma me k është më lashtë se forma e Buzukut, këshill. U bindet tani apo jo? Tani ky është një zbulim madhështor që kam bërë në vitin 2004 dhe isha një djalë i ri. Format këta, këto, këti, këtyre, kështu janë formuar pikërisht me parafjalën k që do thot me. Edhe fjala këshill, që në gjuhën e Bardhit është këshills, me siguri është fjalë e trashëguar, për arsyen se gjuha shqipe nuk ndjek ndryshimet fonetike që kanë ndodhur në të gjitha gjuhët latine, bijat latinishtes. Fjala këshills në shqip është drejt për drejt e lidhur me latinishten. A thua se shqipja nuk ka lidhje fare me këto gjuhët të tjera bijat në latinishtes, pra forma e shqipes është forma më e lashtë. Dhe forma shqipes ka pikërisht këtë formë kon, që do thot me, që gjendet vetëm në përemrat e shqipes. Dhe në qytetet ilire, koine, koinon shkodrinon, koinon labiatan, koinon aulon, koinon kaon, dhe lista e koineve ilire është më e madhe se sa lista e koineve greke. Si ka mundësi një gjë e tillë? Pra kjo tregon që gjuha ilire është nëna shqipes dhe fjala këshills është fjalë më lashtë se fjala e Buzukut këshill. Apo jo? Tani ja ku e keni para se vetuaj fjalorin e Bardhit. Dhe këtu kemi consiliarus këshills. Pra është ruajtur edhe mbaresa e fjalës latine. Consiliator këshilltar, dhe consilium, këshill. Pra, forma me k është më lashtë se forma e shkurtuar këshill. Dhe forma këshill ka hyrë në gjuhën e Buzukut, që është një libër më i vonë se sa libri i Bardhit. Ndryshimi kohor midis librit të Buzukut, 1555, dhe librit të Bardhit, 1635, është gati një shekull, 90 vjet.
Në harkun kohor të gjuhëve të lashta, 100 vjet nuk është asgjë. Absolutisht. Por kjo është shumë e rëndësishme sepse këtu është bërë kalimi nga fjala këshills, është shkurtuar në këshill, siç shkurtohen gjithmonë fjalët e lashta të shqipes. Pra nuk ka dalë fjala këshill nga fjala këshill, siç mendon Eqirem Çabej, duke marrë parasysh formën e shkurtuar të buzukut, por ka ndodhur e kundërta. Nga forma e zgjeruar këshills është shkurtuar në këshill. Dhe kjo është e vërtetuar gjithmonë me veprën e bardhit. Mirë po del një problem shumë i madh. Është vënë data me qëllim në veprën e buzukut 1555. Që ta dini ju, viti 1555 është i pamundur për këtë botim sepse kjo ishte kulmi i kundër reformës. Pra të gjitha librat që ishin botuar para viteve 1540 u shkatruan në procesin e kundër reformës nga Kisha Katolike. Po ky botim do të ishte i Kishës Katolike apo jo, i buzukut? Si ka mundësi pra që Kisha pas ka botuar një libër në kohën kur Kisha ka zgjithsuar libra të ngjashëm? Nuk ka kuptim. Dhe argumenti më i rëndësishëm është ky. Libri i buzukut përkon me gjuhën që ka me mesharin serbokrat. Jo vetëm që përkon me gjuhën plotësisht, por shkronjat e alfabetit të buzukut janë përzierje e shkronjave latine dhe shkronjave cirilike serbe. Sepse gjuha shqipe ka tinguj të tillë që gjenden vetëm në gjuhët slave. Gjuhët slave janë gjithashtu motra të shqipes, janë bi të gjuhës indo-europiane. Pra, është krejt e natyrshme që gjuha shqipe ka tinguj të ngjashëm me gjuhët slave. Mua kjo nuk më shqetson fare, edhe njëherë, gjuhët indo-europiane lindën si dialekte. Kjo e shqetson ata që kanë falsifikuar veprën e buzukut. Në veprën e buzukut janë hequr të gjitha faqet e para, sepse aty janë ditët e kalendarit serbokrat. Dhe në variantin e mesharit serbokrat janë me data ditët e lutjeve gjatë vitit. E këto faqe janë grisur nga sharlatanët turboalbanët e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. E kuptoni apo jo, që të gjithë janë sharlatanë, nga fillimin fund. Këta sharlatanë, pra, kanë qënë edhe pjesë të klerit shqiptar, pastaj janë bërë pjesë të shoqërisë bashkimi, pastaj u bën themeluesi të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, pra ka disa breza sharlatanësh shqiptar që kanë falsifikuar veprën e buzukut. Gjuha e buzukut është kaq e bukur sa që aty nuk ka absolutisht asnjë gabim. Në të gjitha veprat e autorëve të vjetër ka kaq shumë gabime sa që mund të bëhet një libër shtesë me gabimet që janë bërë në botimet e autorëve të vjetër shqiptar. Dhe dhe sjellon më vonë argumentet të mërshme, që në çdo faqe gjen disa gabime të çdo botimi. Kjo është komplet e natyrshme, madje edhe në ditët e sotme ka autor shqiptar që nxjerrin libra me gabime shtypi. Ndodh një gjë e tillë. Libri i buzukut nuk ka asnjë gabim. A thua se është korrigjuar nga një koleg i tërë nga një shtëpi botuese gigante. Si ka mundësi një prift franceskan nga Kraja në një fshat të bëjë një vepër të tillë që është shumë e kushtueshme, që mund të financohet vetëm nga papati? Fakti që libri i buzukut është shkruar me shkronja gotike dhe jo me shkronjat italike, këtë e ka vënë re Jokli i pari. Dhe e ka kuptuar që është një falsifikim, por nuk e ka thënë, s'ka dashur t'i bëj dëm shqiptarve. Pra Jokli ka thënë kështu, toka rrotullohet. Pastaj,
Nga Afrika sa mos e vënë në tur në druve. Ai ka dalë para gjykatës së akademikëve shqiptar dhe është rrotulluar. Pra nuk ka nevojë të flasësh që është vepër e falsifikuar, mjafton thuash që vepra e Buzukut ka shkronja gotike dhe ke thënë që është një falsifikim. Letra e shtypit është e viteve më të vona, se vitet 1600. Shkronjat janë të viteve 1600 ose 1700. Botimi është gjermano-austriak dhe alfabeti që përdor Buzuku është alfabeti që u krijua gjatë grindjeve midis serbëve dhe kroatëve, dhe kroatët vendosën të përdorin alfabetin latin, por kishin disa shkronja, një lloj si shqipja, disa tinguj, të cilat nuk përfaqësoheshin me shkronjat latine, dhe është bërë një debat shumë i madh në Kroaci, dhe ka patur disa kampe kundërshtuese, dhe ka patur disa variante të alfabeteve, derisa u vendos një alfabet që ishte gjysmë serb, gjysmë latin. E njëjta gjë ka ndodhur dhe me alfabetin e Buzukut. Është gjysmë serb, gjysmë latin. Dhe gjuha e Buzukut në Meshar është gjuha e Mesharit kroat. Pra, faqet e para që përkojnë me datat kroate të lutjeve. Gjuha kroate e veprës së Buzukut. Alfabeti kroat i veprës së Buzukut, shkronjat gjermanike në faqet e Buzukut, letra më e re në librin e Buzukut dhe fjala këshill nga formanti këshills, consiliarus në latinisht, që është më herët në veprën e bardhit, tregon që vepra e Buzukut është më e vonë se sa vepra e bardhit. E pra, këtë shpjegim nuk do t'a gjeni në asnjë nga veprat e antarëve të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, për fshi dhe eqerem Çabejn. Tani do t'a dini që profesor Seid Mansaku ka deklaruar më 24 prill të vitit 2024 në një intervistë të dhënë në Mesnat që Zoti eqerem Çabejn ka botuar vetëm një vëllim. Vëllimin me shkronjat AB. Të gjitha vëllimet e tjera i ka përgatitur Akademia e Shkencave të Shqipërisë, por nuk i ka botuar, këta libra i ka botuar vajza e Eqerem Çabejt. Përse do thoni ju? Sepse Akademia e Shkencave të Shqipërisë nuk ka dashur të marë përgjegjësinë e gjykimeve të Eqerem Çabejt, i cili ka vdekur në vitin 1980. Atëherë unë isha 10 vjeç. Pra dhe njëherë, të gjithë librat e Eqerem Çabejt janë shkruar nga një ekip i tërë i Akademisë së Shkencave, dhe ata nuk kanë dashur që këto libra të dalin me vulën e akademisë, sepse aty ka gjëra kontradiktore. Ka dhe gënjeshtra, edhe mashtrime, turbo albanologji e fshehur në maksimum, dhe akademikët nuk duan të prononcohen dhe kanë vendosur ta lënë një shtëpi botuese private të nxjerrë këto libra. Pra nga një anë e konsiderojnë Eqerem Çabejn si një idhull, si një gjeni, si Joplin shqiptar, ndërkohë që Eqerem Çabej thot në veprat e tij që varianti i Buzukut është më i vjetër se varianti i Bardhit. Dhe do ta shikojmë parësive tuaj. Të dashur shqiptar, këtu është vepra e Eqerem Çabej dhe si që shikoni, fjala këshillë, si pas ti, është më e vonë se fjala këshill, sepse si pas ti, varianti i Buzukut është më i hershëm se varianti i Bardhit. Dhe ja ku e keni këtu përfundimisht në të majtë. Këshilltar, konsiliator dhe këshills, konsiliarus.
që dalin tek bardhi. Pra, Qerim Çabej thot që ky është një krim i mëvonshëm se fjala këshill. Tani e kuptoni pse Brikena Çabej ka marrë përsipër botimin e librave të babait të saj. Këta libra mund botohen shumë mirë nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë dhe unë këtë se kam kuptuar kur, cila është arsyeja. Dhe vërtet është e tillë që këta libra janë të mbushur me gënjeshtra. Jo sepse Qerim Çabej ka dashur të gënjej, ai nuk jetonte kur janë bërë këta libra. Në librat e Qerim Çabejt gjenden disa autor. Në çdo libër është gjuha e autorëve të ndryshëm, që janë në fakt akademikët e shkencave të Shqipërisë. Dhe kjo lloj turbo albanologjie është gjë më e shëmtuar që ka ndodhur në botë. Dhe kjo ju ka shpëtuar shqiptarve sepse që ta pranojmë, ne jemi ignorant. Edhe unë jam ignorant, jo vetëm ju. Pra, unë kam lexuar në veprat e Qerim Çabejt që fjala e bardhit është më e vonë se e buzukut dhe e kam besuar. Një njeri që ka 2 gram mend, thot, pa tha lexoj një herë fjalorin e bardhit. Këtë se ka bërë njëri. Asnjë shqiptar, deri më sot. Fjalori i bardhit është i regjistruar që në vitet 1635. Kanë kaluar kaq shekuj dhe asnjë shqiptar s'ka marrë mundimin të lexojë fjalorin e bardhit. Gjë më të turpshme nuk ka. Pra vepra e bardhit është vepra më e hershme e autorëve të vjetër, dhe prandaj e bëri bardhi një vepër të tillë sepse s'kishte vepra të tjera të mëparshme, këtë e thot vet ai. Nuk e përmend buzukun, po ti ishte buzuku, ai do thoshte që kjo fjalë është në veprën e buzukut. Pra, është një piramidë e tërë mashtruesish që kanë bërë doktorata, që kanë bërë punime shkencore, madje e Qerim Çabej nuk e bëri diplomën në Austri, por e ka bërë në Itali. Dhe tema e mbrojtjes së diplomës ka qenë ndikimi i italishtes në Shqipen e vjetër. Pra Qerim Çabej nuk mendonte që fjalët e Shqipes kanë ardhur nga latinishtja, por nga italishtja. Kjo ka qenë puna e tij shkencore, me këtë ka marrë titullin doktor. Pra një njeri i tillë me paragjykime si mund të bënte zbulime të mëdha për gjuhën shqipe? E Qerim Çabej nuk është në gjendje të zbuloj që një fjalë e bardhit, këshills, është krijuar 100 vjet më përpara ose 50 vjet më përpara se një fjalë e buzukut, këshill. E Qerim Çabej nuk e kupton që fjala këshill është krijuar me të njëjtat elemente fonetike si për emrat këta, këto, këtyre, këti, kësaj. Do me thënë, kemi dhe formën kështu. Pra të gjitha këto forma, gramatikore janë shumë të lashta dhe janë krijuar me të njëjtin element si elementi i qyteteve ilire koine, bashkësi. Pra si mund të aprovoj Çabej që ilirët janë gjyshritan, nuk e provon dot. Në qovë si ti thua që fjalla këshill është kryuar më herët se fjalla këshills, atëherë bie fare origina ilire shqiptarve. Atëherë dalin qytete helene. Mirë po në gjunë helene, nuk ekziston ky element gramatikor, ekziston vetëm në fjallën koine që gjendet në tokat ilire. Jo në Hellad. Pra si qenë ka kjo fjallë helene, kur kjo është ndërtuar me elemente gramatikore shqipe, si fjala këshills. Argumenti fundit. Fjala koine është shpjeguar në fjalorin e Hezikiusit të Aleksandrisë. Në qovë se kjo është fjalë helene, përse është shpjeguar kjo në helenisht për helenët e shekullit të 4 të erës sonë dhe të shekullit të 6 të erës sonë? Kjo për arsyen se Hellada ka qenë me një emër tjetër Iliria, vetëm një fragment në jug fare që është Akaja.
nuk ka ekzistuar fjala Hellad, kur. Dhe Iliria u pushtua nga fiset gote dhe më pas fiset slave, dhe fiset e lashta Helene dhe Ilire u zhdukën. Nga kjo përzirje e këtyre ardhacakëve të rinj, lindi greqishtja koine. Dhe folësit e greqishtes koine i kanë mësuar dhe njëherë fjalët e lashta Helene, i kanë rifutur në fjalorën e tyre. Dhe pikërisht prandaj u shpjegua fjala koine në fjalorën e Aleksandrisë sepse grekët nuk e kuptonin çdo thoshte koine. Vetë gjuha greke që është koine dhe duhet të shpjegohesh të atyre nga vjen fjala koine. Do me thënë, qëfar grekësh janë ata? Ata janë gotë të ardhur dhe slavë, të përzirë me fiset Helene, por jo Helenët e lashtë. Argumenti përfundimtar është se rasat e emrave në helenisht janë rrudhur nga 5 që kanë qënë dhe janë akoma dhe sot në Shqipën e sotme, në helenisht janë 3. Por dhe rasa emrore dhe kallëzore janë të shkrira, në fakt janë dy. Gjuha greke sot më është një gjuhë pa rasa. Dhe të gjitha fjalët helene që unë ju kam lexuar në të gjitha filmat e mi janë helenishtën e lashtë, jo në greqishtën e sotme. Dhe përkojnë me emrat i lirë, me fjalët shqipe. Kur themun që gjuha Shqipe është e lidhur me gjuhën Helene, kam parasysh gjuhën Ilire, ashtu quhet te Hellada, Ilirikum. Por nuk ka rëndësi se si quhej, pra fjalët e folësve, Arvanitas, Albanoi, përkojnë me fjalët e Shqipes së sotme, ndërkohë që grekët e sotëm nuk i kanë këto rasa. Dhe fjala koine është fjalë mësuar, pra në qovë se janë qytetet e lashta, Helene, përse fjala koine sqarohet në fjalorët e Aleksandrisë? Dhe fjala koine është krijuar me të njëjtat elemente gramatikore si fjalë këto, këta, këtyre, kësaj, këti, kështu dhe fjala këshills, që në latinisht është conciliarus. Pra, kjo tregon që vepra e bardhit është më e lashtë se vepra e buzukut. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në filma të tjera shkencorë.